Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Gjatë ndeshjes Shqipëri-Poloni që u fitua nga Shqipëria 2-0, nuk ka munguar dy tifozët e zjartë, Arbana Osmani dhe Eduarti Grishaj. Çifti duket shumë pozitiv në fotot të publikuara dhe natyrisht me fanellat e kombëtares. Ju rikujtojmë se para pak ditësh, Arbana Osmani ndau disa foto mjaft të bukura nga pushimet e saj me bashkëshortin Eduarti Grishaj. Ata janë çifti më i komentuar dhe para pak kohësh, ata kurorëzuan dashurinë e tyre në një ceremoni dasmore e cila ishte shumë e mbyllur.